Mirëmëngjes përsëri me idën tonë në kuzhinë, mirëmëngjes Ida. Mirëmëngjes, mirëmëngjes edhe nga unë. S'po të vjen si nisë ditën? Jo, jo. Se, a thua? Aha. Të dhëm këmba? E kam. Okej, se duke vrapuar ish ke pak këmba shtrëmbër ditën se e kam thënë, nëse do duhet të shohim ndonjëherë se çfarë ndodh këtu në backstage para se të fillojmë me qërimin e çep të patateve, do kuptoni se çfarë do të thotë të bësh një emision mëngjesi të jesh mirë para publikut edhe kur nuk je mirë. Sot do gatuajmë sot dy receta të kripura, do të bëjmë role viçi të cila do t'i mbushim me djath, me proshut, me rukola, kam edhe gjethe shërebele, do t'i luim pak me miel kur t'i bëjmë rolet, do t'i vendosim në tigan dhe do t'i shuaj me verë, dhe dalin shumë të mira, dhe do t'i shoqërojmë, si që shikoni kam patatet këtu, që jam duke i qëruar, do t'i zim dhe do bëjmë qofte me patatet, të cila do t'i mbushim brënda me kërpudha dhe me djath. Dhe dalin shumë të shishme, do t'i bëjmë në furë qoftet. Okej, jo të skuqura pra? Jo të skuqura, bëjmë dhe në tigan, por do t'i bëjmë në furë, që mos të kemi dhe shumë... Indyr? Shumë indyr, shumë skuqe, shumë kalorim. Okej. Kështu që... Po kemi për sot, shojmë pak recetat në ekran, ndërkohë që Ida bën gati patatet, ne shohim përbërësi që do të na duhen për të dyja recetat e ditës së sotme. Pra çfarë do të gatuajmë sot e prezantojmë tani në ekran dhe receta e parë është qofte me patatet të mbushura, na duhen 4 patate mesatare, 2 vezë, 6-7 lugë galet, krip, piper të zi, kopër, 4 kërpudha, 100 gram djath guda, galet për t'i lyer nga jashtë dhe vaj ulliri. Kjo është receta e qofteve me patate të mbushura që do të realizojmë sot, pra nuk do t'i skuqim, do t'a kemi një recet disi më të shëndechme, do të përdorim furën ku qoftet, do t'i pjekim. Kalëm të receta tjetër dhe shohim gjithashtu edhe përbërësit që do t'na duhen për përgatitje në saj, role viçi me proshut, na duhen 5 feta fileto viçi të prera hol, 6 feta proshut krudo, 1 dorë me rukola, 50 gram djath kaçkaval, 2 thelpinj hudra, gjysmën e gotës me verë të bardhë, na duhet miell, gjethe shërebele, krip dhe piper i zi. Kjo është receta e dytë që do të sjellim sot, pra janë të dyja receta të cilat mund t'i përdorim si vakte kryesore, sepse kanë bazë mishin. Po, edhe me njëra tjetrën. Kombinojnë me njëra tjetërën, po. Po, dhe me njëra tjetërën, po. Viçi me kërpudha shkon. Po, shkon, me pataten shkon, prenda i kam silë të dyja bashkë. Okej, shumë mirë. Këto do t'i gatuajmë sot, ndërkoj që ju mund të bëheni gati dhe nëse i keni këto përbërës në shtëpi, me gjitha të... Nuk është se kërpudha të gjëndën gjithmonë në shtëpi, për shumë fileto e viçit... është ndër ato... Fileto e viçi, po, ose viçi, po, ose edhe mund t'i blini se është ora 9:05 akoma, edhe unë sot të mëngjes t'i bleva fileto e viçit dhe proshutën të them të drejtën, janë të freska, dhe do ju tregojmë si t'i përgatisni këto rolet, ose këtë rolen, sepse ne do t'a ndajmë, del fantastike. Duhet t'a mbani shënim sot. Dhe ne do të nisim nga përgatitja ka shko sa kemi në dispozicion, për t'i dhënë mundësi sepse kemi mish sot, dhe mish do pako edhe të gatuet. Kush është receta e parë që do të fillojmë? Do të nisim me rolet, sepse patatet do t'i vendosim në zjarë që të zjenë, në dengjere, dhe do t'i ndaj në copza, po thash, po e bëja këtë, apo... Jo, ne mund të fillojmë nga puna me qënë se për fatë kemi kohë, se përgjithsisht vuajmë nga koha për t'i kryer gatimet si që ne do dëshironim, kështu që me qënë se ne kemi minutat në dispozicion para se të shkëputemi, le t'a vëmë pak punën për para. Patatet që i kam këtu do t'i ndaj në copza dhe do t'i vendosë në ujtë të zjen, mund t'i vendosë në dhe me gjithë lëkur, duan pak më shumë kohë që të gatuen, pas ta ishni lëkurën dhe i shtypni, unë do t'i vendosë me gjithë, sepse nuk kam shumë konë në dispozicion për t'i zjerë. Më pas, pasi patatet janë zjerë, qëfar do të bëjmë? I kulojmë dhe i lëmë që t'u përthahet uj që kanë në si përfaqe. Në momentin që u përthahet uj, ato nuk kanë fare lagështirë, sepse patatja nuk e mbanë lagështiren në brendë si të saj, shtypen dhe mund të bëhen në qoftë të aman, pra mos të kenë lagështiren dhe të dalin të ujshme. I lëmë, me njëherë, në momentin që do përthajt dhe do jetë matë, le të themi, si përfaqa, aty kuptojmë që nuk kanë asë një pikuj. Pra mund të bëhen edhe në këtë formë pas një problem. Okej, dhe gjithmonë kemi atë zjerin me ujtë të ftohtë që ti në rekomendon? Zjerin me ujtë të ftohtë, po, sepse, shiko, shumë herë mund të bëjmë edhe këtë, për shëmbull, në shtëpi që ne t'i zjejmë, patatet kur i kemi për t'i pjekur, t'i bëjmë me ujtë të ftohtë, me ujtë të nxehtë, jo me ujtë të ftohtë. Okej. Dhe
si përfaqja e patates do të zjetë më shpejt, brendësia do të mbetet pak më e fortë. Ah, kjo është ndryshimi, do më thamë. Po, pra po, sepse nuk zjetë gjithë patatja nga që është ujë ngrohtë, nuk zjetë gjithë patatja njësoj edhe brenda dhe jashtë. Mirë po, kur i bëjmë të pjekura, kemi këtë stilin që ne i fusim në furë, por kur i bëjmë ujë të ngrohtë për shembull, ato do të prishet sipërfaqja. Kur prishet sipërfaqja, di që dalin shumë të mira patatet. Je kur ai ushtojmë vaj, i vendosim në furrë me temperaturën maksimale. Maksimale 275 ka, po maksimum 270 ka furra jon, kështu që i vendosim me 270 dhe ato do pishen shumë mirë, nga jashtë do dalin krokante, nga brenda do dalin të buta. Edhe me ngjyrë të bukur, se marrin atë ngjyrën e kafein që të ftojnë për të ngrënë. Atëherë, unë do vendos patatet të zihen tani në rregull. Tenxherën. Në rregull, vendosim patatet për të zier. 2 minuta kohë edhe një recetat njëra pas tjetrës për t'i lexuar, për t'i dhënë mundësi që t'i mbani shënim. Me dim që e keni me rak të pjesë dhe erë pasere na thoni, po lini pak më shumë këto recetat, sidomos kur kanë edhe shumë përbërës të listuar, se në fakt disa prej tyre janë kripi, perizi, apo vaju liri, pavarësisht se ne i kemi të listuar a një nga një për t'ja u thjeshtuar punën edhe për t'i patur të gjitha mbytyrjes gjatë kohës që filloni gatuani njësoj si ne. Qoftet me patatet të mbushura janë ato që sa po kemi nisur, pra me qërimin e patateve dhe vendosjen e tyre për të zier, e ndërkohë na duhen në total 4 patate mesatare, 2 vezë, 6 tatlu galet, kripi perizi, kopër, 4 kërpudha, 100 gram djathguda, galet për t'i lyer nga jashtë, pra galetara duhet edhe për brenda, po, edhe për t'i lyer përpara se t'i vendosim në tavë në pjekje, dhe vaj ulliri. Ndërsa receta e dytë, i hedhim edhe një sy përpara se të shkëputemi, është role viçi me proshut, 5 feta fileto viçi të prera hol, 6 feta proshut krudo, 1 dollë rukola, 50 gram djath kaçkaval, 2 felpin hudra, gjysmën e gotë me verë të bardhë, miell, gjethe, sherebele, krip dhe piper i zi. Kjo është receta e dytë, ne do ta tregojmë përgatitjen e saj gjithashtu, ndërkohë është momenti të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, mos u largoni, shumë shpejt do të vim për t'i treguar të dyja recetat e për t'i shijuar së bashku. Më shpejt se ka e shkishte se si të ktheheshim, ende s'kemi vonë asgjë për para përveç se patatet për të zier, sepse kemi nisur më recetën e parë të ditës së sotme, duke qenë se patatet duan pak kohë, ne do të përfitojmë nga mundësia për të vijuar kështu me proceset e tjera gatimi dhe kemi kaluar tek receta tjetër, tek ajo rolet të viçit, kështu? Po, okay. Kam filetot. Filetot e viçit, do të bëjmë role. Të holla janë. I vendosim më mbi një... Ja, prit. Qese, do të arrahim? Do t'i rahim. Okej, kjo është momenti që do bëjmë pak zhurm. Pak farë. Shqyrës kemi komëshi poshtë. Ja, kjo ishte pak e... Me gjithë se unë i ka marrë shumë të holla, po i doja më të holla. Po, sepse do bënë role, kështu që duhet të jenë të shëshuara mirë. Gjitha do t'i bëjmë ato, po së mund bënëm këtë në gjatë reklamave, apo? Mirë, jemi duke rraur. Tani këtë qesën ti e vendosë që mos të rëshkasin dhe mos të shpërndajnë ato ciklat e lëngut? Po, mos të prishet edhe si përfaqa. Nja se dija më këtë. Ja, kështu. Edhe duhet nga kjo ana. Nga, po. Ana me dëmëza? Po. Se prejtë më kolaj, ja. U hapën më shumë, kemi dhe dy tjera. Mhm. E dhe sa kemi? Dy kemi, dy mbarua. Oke, ndurim edhe për dy të tjera. E dhe... Qfar do... Bëjmë pastaj në vazhdim në? Pastaj do t'i mbushim rolet. A, të mbushra dhe t'i kalim në tigan? Po. Okej. Kështu nuk u prishet dhe si përfaqa. Edhe pak ana tjetër.
kemi gati tani, që ti bëjmë role. Ja. Pra, filetot e viçit të holla i kemi rrahur pak me çakiçin e kuzhinës, sepse duhet të janë edhe më të holla për të i kthyer në role. Pra do të rrotullohen, po, edhe do të mbushen. Tani çfarë do bëjmë? Tani do bëjmë rolet. Se e vëmë anë të qesën? Po ja, për t'i mbledhur. Okay. Për më thjesht. Ah. Zdi vëmë një nga një në këto? Jo, jo, do bëjmë rolet të madhe? Jo, po. Ah, okay. Atëherë, shiko. Se... Prit. Se po bënë ca logari dhe tani. Po bënë ca logari që do dali 4 ore, po që do dali 4 ore. Kur ti peshon në gramaturat e brumit, kur i nda në copa, me gjinë formën e roles, se si duhet të vi. Unë dhe ti kisha rraur pak më shumë. Jo, falim deri. Dhe më to. Mjafton me kaq. Mjafton, në? Aha. Okej. Okay. Okej, okay, pra i shtrojmë kështu. Njëra pas tjetrës. Oh. Ja. Dhe do t'i mbushim me proshut. Okej. Okay. Mund të përdorim çfarë do lloj prosciutte? Po, po, çfarë të keni dëshirë zonja, çfarë të keni dëshirë ose çfarë të ketë mbetur në shtëpi. Po. Okej. Okay. Mhm. Tja. Edhe rukola brenda do t'ja vendosim ne? Po, po, brenda. Nuk vyshket kur? Jo, ja, po mirë, vyshket pak. Po prap nuk e humbet. Shumë të mirë, ah, po. Okay. Tani. Unë kam djatë buda, e kam për të dyja recetat, kështu që këtë do përdor. Okej, okay. E kemi dhe këtej? Po. Kemi pra djatë i kur të skuqen, do shkri, do kryoja të... Tani, me mira është me djatë një ka të shkavallë, sa i nuk shkrin dhe ajë shumë. Që të ri for djatë, po pse edhe kur shkrin i lezeqë që më bëtë, kur e ndanë kështu në pjesë? Se do në hapet në tiganë. Kjo është që është tja, po. Në kuptaj. Ja, vendosim edhe djathin këtu. Dy shtresa me djath. Këtu. Kemi dhe rukola. Do nuk donin kryp këto? Do t'i shtojmë, do t'i ashtojmë, shiko, sepse kjo proshuta është shumë e kripur. Po dhe djathi ka kryp? Djathi ka vetë kryp. Okay. Dhe ne do t'i shtojmë vetëm nga jashtë roleve. Dhe... krip dhe piper të zi. Kam dhe dy thelpin hudhër. Ja, tiganin kam filluar të ngro. Okej. Okay. Gjatë kohës që shtojmë hudhrat, shojmë pak recetën e roleve. Roles të viçit, me qënë se këtu jemi përqëndruar tani. Pra, pat paka shumë qëfar kemi bërë, filetot i kemi rrahur, ja ku i keni në ekran, për bërë si që na janë dashur dhe do të vazhdojnë të na duen për të gatuar. Këtë recet janë 5 feta fileto viçit të prera hot. Sigurisht që kjo varet për sa persona po gatuan, janë se mund të duen 6, 7, 8, nëse keni më shumë njerëz në shtëpi. 6 feta proshut krudo, një dorë rukola, 50 gram djath kaçkavall, 2 thelpin hudra, gjysmë në gotës me verë të bardhë, mjell, gjethe, rebele, krip, piper i zi. Kam një pyetje, unë, kur ne përdorim mish të kuq, nuk është ky rregull i mish i kuq, vera kuqe, mish i bardh, vera bardh, jo? Jo, nuk është rregull detyrimisht, por mund të përdorim edhe, tani, na ndryshon ngjyrën e këtu dhe nuk duam që të na ndryshoj të ngjyrën. A, se vera e kuqe do t'i japi, po, do t'i japi dhe djathit edhe... Atër, shtova të thelpin të hudrës, do të duhet pak miell. Pa. Shikoj, kam miell, kam miellin. Dëgjoj, do më kapësh miellin për çdo përdorim aty. Miellin për çdo përdorim. Që kemi. Është ky këtu? Po. Atëherë, ju e dini që ne e gatuajmë me miellin Ola nga Atlas dhe ndaj kemi një siguri të madhe në gatimet tona se gjithçka na del perfekt. Ky është që do të përdorim sot, është pikërisht mielli me paketimin blu, e shkruan për çdo përdorim dhe ju kujtoj edhe një herë që në pjesën e mbrapsme të tij ka edhe gramët, pra nëse keni nevojë të llogarisni sasinë, e keni gati, nuk ka nevojë të mbani një peshore gjatë kohës që gatuani. Ja këtu. Atëherë. Do të hedhim miell këtu. Po, ngërshërët i kemi diku këtu poshtë. Ah,
ta hijdrasës e është më e vogël se sa Loleja. Urda. Ta lënë e qese? Po. Ok. Atër, kam fillin e kuzhinës këtu, gëshërën e ku e le gëshërën? E, hoqa, këtu po është e vura, nuk e ke larkë. Do t'a lidhim në këtë. Po, do t'a lidhë që mos të nash përbëhet. Do t'a lidhim pëse do t'a presim? Do t'a presim, po, që mos të në hapen këto fetat edhe do t'a vendosim aty. Shiko, po në furë mund t'a vendosim në këto? Po, sigurisht edhe në furë. Shumë në tapë të gjatë pa e prerë? Edhe ashtu mund të bëhet. Edhe ashtu mund të bëhet. Se më pëlqen kështu në... Po. E gjatë, për shumë dhe vendosin të evolim dhe se cili pret, ose e pret kështu sa për të ndarë pak nga njëra tjetra. Do të kalëm në miel pastaj, se kështu duke bërë me fillin, nuk do të nga hapen këto fetat. Në të heqim. Pa. Ta një besoj, Lidhja duhet bërë aty ku ndahen edhe bashkohen filetot me njëra tjetra, në? Që mos nga dalë në bushja. Hapim afer e afer në Lidhjen, edhe nuk kemi asë një problem. Do të kalojmë në miel, do të presim, dhe do të vendosim, ja, do më bërë ca fjet të tjera, dhe do të vendosim në tigan që të skuqet. Do të skuqim në tigan, dhe do të shtojmë pastaj edhe t'i shuaj me verë, e do t'i lëmë që të gatuhen. Duke qënë se është fileto e hollë, edhe kjo është e freskët, gatuhet shumë shpejt. Duket edhe nga ngjyra, do me thënë, si sa shpejt gatuhet. Do më? Po bëj dhe ca. Të shikoj se, si që të edhe ti, të këto hapjet, fix të këto hapjet, unë do t'a presë. Si që të këtu se do thonë zonja, të shpërdorove komplet fillin. Ok, i kam bërë unë të gjatë. Jo, dhe unë. Ta heqim pak tiganin që mos të digjet hudra. Edhe, edhe sa kemi, akoma. Shikoni që filli ndimon kaq shumë për të lidhur dhe mos të hapen. Ka një mënyrë tjetër të lidhjes, nëse do t'alëm role, do t'përdorin vetëm një fill. Nga fillimi në fund, dhe e kalëm kështu kryq. Po. Në duke të kemi bërë, apo? Jo, po gatuaj dhe unë. Jo, them e kemi bërë këtu, po ti normal që gatuan. Se do thonë njështë se Ida shkoni gatuan në shpinë, normal që gatuan vetë. Një, nuk e mbaj mund, nuk besaj se e kemi, sikur se mbaj mund të fillin të kemë parë këtu. Ashtu, kështu, kaq? Ja, dhe një të fundit. Dhe një duhet. Pra, e lidhim mirë fileton me fill. Që të mos nga dalin mbushja, pra të në rri roleja e regullt. Sepse do kaloj edhe në tigan, ndaj nga nëzënësia dhe nga temperatura, mishë do filloj do të zbutet. Pa. Ja. Ndërko, patatet janë duke u zjerë. Po, kanë marë, valë. Kështu që... Pjesa e dytë e gatimit... Ne do t'i skuqim pastaj. Do t'i ndajmë në feta? I kemi prerë kërpudhat, po, më falë, i kemi prerë. Do t'i ndajmë në feta të holla dhe do t'i skuqim. Do t'i bëjmë në copëza më të vogla akoma se fetat, sepse do të mbushim qoftet brënda dhe do të shtojmë brënda. Tek mbushja do të shtojmë edhe djatin që kemi aty me copëza. Do t'i vendosim pastaj në furë dhe do t'i pjekim. Qoftet me patate dalin shumë të mira, kështu të mbushura, se thonë, në me thënë, janë ankuar zonjat që u janë shpërbër qoftet me patate gjatë skuqjes. Në fakt shpërbëhen. Me qënë se ne jemi në minutëshin e fundit, në sekundat e fundit të pjesës të parë, do t'a ndajmë... Ja, një do t'regojmë të një. Do t'regojmë një. Kalojmë në miel, kështu. Okej.
Harova ti shtoja kripën unë, se këtu doja ti shtoja, po s'ka që bëj, ashtoj në tiganë, nuk ka problem. Po, edhe ashtu mund ta bëjmë, thamë që nuk e ka, e ka një pjesë të kripës nga përbërësit që ka brënda, si nga panceta, nga prosciutto, ashtu edhe nga djathi. E kalojmë në miell, e presim. Po, shiko, kjo filli do jetë në mes. Po, pra filli të regon edhe, po themi ndarjen ku do bëhet. Filli në mes, ana shfilli, bëjmë një prerje. Ngushja mbetet brënda, roleja ruan formën dhe skuqet edhe bukur në cigan. Filli. Kur të kthehemi, po? Do të kemi një pjesë besoj të skuqur të roleve, po? Do kemi edhe patatet e zira. Dhe do të bëjmë qoftet. Do të bëjmë qoftet, do të përfundojmë dhe këtë recetë. Po pra, shumë të bukura, se kanë edhe jeshilën e rukolos brënda. Këtu, po i shtoj edhe okay. Kripën. Mirë, ndahemi tani, po? Do të kthehemi prapë, ju mos u largoni, do të mbarojmë recetat kur të vim përsëri tek ju. Qëndroni me News 24, pas pak keni edhe fleshin informativ të orës 9:30. Rikthyet përsëri, vazhdojmë të jemi së bashku në Villa 24, vazhdojmë të jemi live në këtë studio, në ekranin e News 24, kushdo mëngjes, në ditën e nisim në shoqërinë e njëri tjetrit dhe këtu në kuzhinën tonë plot shije dhe plot aromë, gatuajmë për ne, por sigurisht edhe për ju. Dhe ju e dini që ne qëllim kemi t'ju ofrojmë receta të mira, receta të shijshme, ekonomike, ide të freskëta në gatim, her pas here të përshtatura me produktet e stinës. Dhe me këtë cerebelën që ka aromë kaq të mirë. Fantastike. Sa shefe kam. Atëherë, çfarë po gatuajmë sot ne? Sot kemi bërë role viçi, ku kishim 6 fileto viçi të prera holl, edhe i ra pak që të bëheshin akoma më të holla. Tek ato pastaj i hapa dhe kam shtuar, kam vendosur në mes proshut krudo, mund të shtoni çfarë do proshutet të doni ju. Kam vendosur djath kaçkavall, në fakt unë kisha guda. Kam vendosur rukola, po? Dhe pastaj e kam bërë olen, e lidhëm, dhe atë lidhjen më fill e lam në mes, ta tregojmë një. Duken që janë bërë shumë të shishma. Shikojmë lidhjen më fill e kemi lënë në mes, dhe nga të dy anët e tjera është... Sa të mira ka ndalë, po, se lëshojnë edhe lëngun e dhe, pra ndërkoj që i shërbejmë, kemi dhe pak lëngë që ja hedhim kështu nga sipër. Ok, ndërko. Okay. Atëherë, ja po i kthej unë kështu, po i kthej për mbys këto. Tani dhe nga ana tjetër, kam shtuar pak ujë në fakt, sepse ishin duke u gatuar, nga që shkriu djathi dhe do t'i shuaj me verë. Gjithashtu në tigan kemi 2 thelpin hudre, kemi dhe disa gjethe sherebele që japin një aromë shumë të mirë mishit. Mishit të viçit kryesisht, nëse ne gatuaj mish viçi me gjethe sherebele. Pra, këtë recet mund t'a quajmë të mbyllur, apo jo? Po, pra, thjesht do presim të zihet mirë mishi dhe më pas t'a shërbejmë në... Prandaj duhen shumë të holla filetot që të gatuhet me njëherë. Do t'i shtojmë tani verën e bardh, do t'a shuajmë me verë të bardh, do të vendosim kapakun dhe do t'a lëmë akoma që të gatuhet. Shumë mirë. Ja, t'ja shtoj tani. Ndërkohë në tiganin tjetër, si kemi... Fuati, se... Po thamë, do jashtojmë pak në tiganin. Në fakt, pa. Roleve të dyta jashtova kripën. Ja, edhe këtyre vendosim kapakun, e kam rritur dhe temperaturën tani, do të gatuen edhe besoj do të kemi gati. Dhe do të përgatisim dhe qoftet me mishpule, me patatet, të cilat do t'i vendosim në furë, pra do t'i bëjmë qofte patatesh në furë. Këtu kam 4 kërpudha, që i kam darë në copëza, në i preva më tresh dhe pastaj në feta dhe po i skuq, sepse do t'i vendosim të skuqura brënda. Mund të merrni dhe nga ato kërpudhat që janë në kanaçe, por më e mira është në kanaçe, në shishe qelqi, në kavanoz, pa, të, por më e mira është të merrni të freskëta, sepse keni plot të freskëta dhe t'i bëni të gatuan në to. Patatet i kemi zirë. Po. I kemi shtypur, kemi shtuar kripe dhe piper të zi në këtë tasin që kemi këtu, dhe do të vazhdojmë për gatimin e qofteve. Do të shtojmë edhe koprën. Okej. Okay. Tani. Po. Ja. Shtojmë edhe koper.
në tasin me patate të zira, kryp dhe piper të zi. Kur të jemi në një proces pune të panevojshëm për të parë, do shohim pak recetat, po për momentin le të vazhdojmë. Duhet që ti heq pak ja të marr një tas kërpudhat, sepse duke ndënjur në tigan vazhdojnë gatuhen edhe nuk më ftohen. Okej. Aha. Ja edhe kërpudhat. Edhe këtu tek qoftet me patate do të shtojmë tek brumi me patate dy vezë. Po. Kripën e shtuam, pa. Do të atrazojmë dhe do të shtojmë edhe galetën. Pa. Kemi shtypur për patatet, i zjem në pjesën e parë, pat, që i vendosëm. Gjysma tjetër e galetës do të na duhet për t'i lyer, siç e shpjeguam në fillim. Mirë, i shohim pak recetat, sepse i kemi parë në pjesën e dytë, sigurisht që kemi atë shkëputjen tonë midis dy pjesëve të gatimit dhe ndonjëherë është e nevojshme të rikujtojmë në ekran recetat për ju që i keni humbur gjatë transmetimit dhe gatimit në këndin tonë të gatimit. Sa herë thash gatimit? Më si numrove. Qofte me patate të mbushura. Këtë po bëjmë tani. 4 patate mesatare i kemi zier, i kemi shtypur. Kemi shtuar brënda 2 vez, 6-7 luga lept, kryp, piper të zi, koper, 4 kërpudha të prera në kubik të vegj, në copëza të vogla dhe të skuqura në një tigan, 100 gram djath guda janë prerë sërish në kubik dhe endesja kemi shtuar dhe të regojmë në vim. Galeta që kam betur në tas do të nashërbej për t'i lyër nga jashtë dhe vaju liri. Janë qofte që ne do t'i pjekim në furë. Ndërsa receta që treguam sa po u kthyem dhe ju e pat në tiganat orelet e shishme të viçit, janë përgatitur me këto përbërës. 5 feta fileto viçi të prera hol, 6 feta proshut krudo, 1 dor rukola, 50 gram djath kaçkaval, 2 thelpinj hudra, gjysmën e gotës me verë të bardh, miell, gjethe sherebele, kryp dhe piper të zi. Një recetë e përgatitjes së roleve të viçit për të mos humbur, sepse është një kombinim shijesh shumë i mirë. Atëherë. Atëre, i japim formën me duar. Se, i kam tani nga ngjeshja. Po, pa tjetër patate janë ngjit. Vendosim djath. Vendosim kërpudha. Aha. Dhe i mbyllim. Okej. Imaginoj që do të dalë shumë e shishme, me djathin që shkrim brënda dhe me shije në kërpudhave. Është një kombinim shijesh fantastik të recetë, po ju kujtoj pak me qënë se recetat që ne nuk përfundojmë do të për shkak të kohës televizive dhe ju nuk i shikoni të përfunduara, i gjeni disa minuta më vonë. Pra pas përfundimit të pjesës së gatimit në Balkan Web, aty ku duhet klikoni për të parë, pa diskutim e di që është faqa juaj e preferuar për të vizituar për gjithçka, ku ndër të tjera gjeni edhe receta tona shoqëruar me përbërësit, me mënyrën e gatimit dhe me atë foton ilustruese e cila tregon pjatën përfundimtare. Ida, kemi... Japim formën që të shirojmë. Po, doja të thoja që kemi pak minuta ko, diku të 7-8 minuta, kështu që... Ah, okej, ne shikon, ne mbaruam pëthuajse. E, okej, jo, thjesht që ta... E treguam edhe ajo është duke u bërë. Po. Thjesht jemi duke bërë qofte tani. Ja. Japim formën që duam, mund t'i bëjmë edhe të rumbulla këta. Mund t'i bëjmë për shëmbull edhe si... Të qoftet që të bëjmë hamburger. Aha. Për shëmbull, duam të bëjmë hamburger me për fëmijët. Po. Dhe marim bukën në zëm. Aha. Ja, bëjmë këtë qoftën kështu, i shtojmë edhe kërpudhat brënda. Dhe... Ti vendosim një tjetër nga sipër dhe del kështu, si del dhe me thënë fiks për bukën. Të thoni ju bukë me patate, po më mirë me patate. Po ne, aja fusim patate të skuqura, për shumë kërë bëjmë hamburger, i fusim qoftën, patate të skuqura, kështu që kjo i ka gati dhe ndër të tjera dhe fmijët e hërëhatë, se nuk i bjen ato copëzat nga hamburgeri. Po, edhe me vete këto në shkollë edhe kënaqen. Ndërkohë që mund tjetë dhe kombinim, si që tha, me rolet. Pra në një pjatë vendosim edhe qoftën me patate, vendosim edhe dy rolet viçi si që gatuam dhe kemi një pjatë super të shishme. Edhe kalimi në galet i bën shumë të mira. Po, i e pa të pamje në bukur krokante. Po, krokante. Ja, hapet buka, vendoset,
i bëjmë edhe më të vogla, po të duam. Aha. Me të një apin formën që ne dëshirojmë. Okej. Okay. Nuk pra, nëse do i përdorim për mes panineje, nëse do i përdorim për mesore, nëse do i përdorim për shoqërues të një mishi. Po, unë në të them drejtën do i bia shkurt. Të skuqura. Mm. E di që më shkurt është furra? Vërtet? Pa, se bëjmë gjitha për një herë, s'do rishte tigane. Po. Ja, i bëjmë edhe të rrumbullakta. Pjekja e tyre duhet me temperaturë? Pjekja me temperaturë, shiko, me 200... Me maksimale, 200 grad, po, sepse janë të gatuara, patatet janë të zjera, kërpudat janë të skuqura, pra thjesht të marri... Pak, pa tjetër, nëse do të të ndiboj se jeme një dorez... Ja, do të një dorez, shiko e ta një si është bërë. Shumë i mirë duket, shumë i mirë duket. Ka dalë super. Ja, ta ishtë dorezën se shumë patate. Atëherë, ta të regojmë. Ta të regojmë. Pra, ka shkryr djathi dhe shkryuar kjo lëngu. Pa. Edhe, imagino që a lëngu shkry tani. Pa. Një ishit i djathit, i verës. Po, kishin dhe miel nga jashtë filetot. Po, dhe është trashur disi. Mm. Nëse e dua më të lëngshme, mund të shtojmë edhe pak ujë, apo kaqësh në rregull. Kaqësh perfekte, shtojmë edhe pak ujë akoma, po besoj se kaqësh perfekte për këtë recetë. Atëherë, unë po kaloj këtu të vazhdoj me qoftet. Okej. Okay. Edhe po t'i lagim duart me pak ujë, qoftet bëhen shumë mirë. Aha. Si që laga unë. Shtojmë djathin. Pra, ju tregova, mund t'i bëjmë në formë cilindrike, mund t'i bëjmë në formën e rrumbullakt, por mund t'i bëjmë edhe në formën e qofteve për hamburgerin, edhe vendosim këto dhe nuk vendosim mish, apo patate, apo gjë tjetër ekstra, se është gati. Pa. Ka edhe djathin, ka edhe... Mos të harë galetën, unë sa të harova. Ka edhe djathin, ka edhe kërpudhat, edhe është fantastike. Të kaloj edhe këtë tjetër në galet. I shtojmë vaj ullirin nga si, për mos të harojmë. Se? Para se t'i pjekim, pra duhet të shtojmë sipër edhe pak. Do dalin ato krokante, do marrin atë ngjyrën e bukur. Aq do t'i pishni sa të marrin atë ngjyrën e bukur. Mund të manovroni pak me furrën, t'i arrisni temperaturën apo t'ja ulni sipas. Do të thënë sipas elektricitetit, e them gjithmonë këtë elektricitetit që ka çdo shtëpi. Me drejt. Filetot e viçit nga ana tjetër, në fakt ai ishte biftek viçi, më saktë. Se okay. Po hajësha me kasapin okay. Që në mëngjes. Unë i them fileto, a i thoshte jo është biftek. Se fileto është gjithë tjetër. Në fakt nuk ishin e pesë, ishin shumë të pastra, nuk ishin pikë dhjami, ato gatuhen me një herë. Mm. Nuk kanë fare... Sepse janë të prera hollë, po, ndërkohë janë rrahur edhe me... Edhe u ranë, gatuhen, plus që ishte mishi freskët. Nuk është se kushton shumë, pavarësisht se kilogrami mishit është goxha, por duhet, ju them, që aty ne kishim 400 gram mish. Okay. Pra, shiko sa mund të bësh me 400 gram me ato rolet. Mund të mbani dhe role, ashtu si që ishte ajo fileto, ta bëni role dhe të jenë 2 për shëmbull për një racion. Ne kishim 6, 6 kishim, po, nga 2 për se cilin person dhe kemi kështu, me 400 gram kemi nxirë 3 racione për një familje për shëmbull. Mm-hmm. Se kur priten hall, nuk është edhe se peshojnë edhe gatuen shumë thjesht, shumë lehtë. Mm-hmm. Kemi 2 minuta kohë, nëse mendon se duhet ta shërbejmë edhe fileton në pjatë, me qënë se besoj tek patatet jemi në regullë e pasi gatuen. Do t'i pusim në furë ato të piqen. Po. Furën e kam gati unë. Mm-hmm. Mënyrën se si e keni gatuar, do t'a keni në YouTube pak më vonë, janë dy kanale tona që ne e kujtojmë çdo ditë, News 24 dhe Villa 24, ndërsa foton e patateve të përfunduara do ta keni pak më vonë në Balkan Web. Dhe ndërkohë jemi duke shërbyer tani çfarë ke? Mëra. Po më ishte vetë rukola pjatës. Po bravo, e mori vet. Duke qenë se ka rukola edhe brenda, edhe bukur ngjan, kështu me thafir rukola në pjatë. Edhe me një pilav do shkonte kjo. Po, edhe me pilav do shkonte, ja të shikoj lugët i kam bërë të gjitha pis. Kam aty jo. Jo, ke pirun aty. Këtë të patates. Patateve është ajo. Patate është.
Ta marr aty afër, ja. Merë, merë. Këtu afër. Jedi, si ta kesh më lehtë. Mishtuam pak lëngë. Edhe disa gjethe rukolame që i kemi, e kanë edhe brënda rukolame. Po, dhe kombinohen shumë mirë. Ne dhe ndihë një pjatë. Dhe ja, ku kemi një pjatë, edhe të bukur. Shumë e bukur. Edhe të shishme. Kalo këte i të vazhdoj pak një qëtë të tunë. Jemi në një minutë që në fundit. Po. Gatuam sot rolet me filetot e vichit, gatuam dhe qoftet me patate dhe me kërpudhe, dy receta të cilat nuk duhet ti humbisni. Mund t'i përdorni për receta një nga një, mund t'i kombinoni me njëra tjetrën, kjo si pas dëshirës. Ida, unë të falenderoj. Shumë faleminderit edhe ty. Të uroj një ditë mbarë në vazhdim, dhe nesër do të kemi gatimet të tjera për t'i ndarë me ju, që në mëngjes me Idën ju e dini. Tani do të shkojmë në publicitet, e ndërkohë që ju mos e largoni nga News 24.